ko pas kësaj këngë të bukur, shpresoj ngritë disponimi juaj në këtë pasdite të bukur. Koha sot ishte e mirë, me diell. Para se të nis bisedën me të ftuarën time, të ftuarën tuaj sigurisht, që thash do të mësoni gjëra rreth koronavirusit, njëherë do të ndjekim disa video dhe disa fotografi që nga organizata botërore e shëndetësisë dhe Ministria e Shëndetësisë në vendin tonë, të cilët i kanë përgatitur si rekomandime për qytetarët se si të mbrohen nga ky virus. Како се пренесува COVID-19 и како да се заштитите? COVID-19 е заразна болест предизвикана од нов коронавирус, кој за прв пат е регистриран кај луѓето. Се пренесува преку човечки контакт, главно преку ситни капки кои завршуваат во воздухот кога заразениот човек зборува, кашла или кива. Овие капки можат да завршат во устата или носот на луѓето кои се во близина. Капките се тешки и не можат да поминат големо растојание во воздухот, приближно околу 1 метар, и за кусо време завршуваат на која било површина. Токму поради оваа причина, пренесувањето кај луѓето најчесто се случува кога станува збор за блиски контакти. Се уште не е познато колку време вирусот може да преживее на тие површини. Затоа е потребно редовно да се чистат површините, особено оние во близина на луѓе кои се веќе заразени со COVID-19. Со рацете се допираат многу површини кои може би се контаминирани со вирусот. Поради тоа, треба да се воздржите од допирање на очите, носот или устата, бидејќи со контаминирани раце од површините може да си го пренесете вирусот себе си. Кога кашлате или кивате, покрите го носот или устата со внатрешната страна на лактот или употребувајте шамивче за една употреба. После употребата, шамивчето веднаш фрлете го во затворена корпа за отпадоци. Најефикасен начин да се спречи ширењето на новиот коронавирус е често чистење на рацете со алкохолно средство за дезинфекција или миење на рацете со сапун и вода. Со оваа постапка ќе го отстраните вирусот доколку е на вашите раце. Грижете се за вашето здравје и спречете го ширењето на COVID-19. Mirë, atëherë u rikthyem në studio, pasi ndoqët këtë material shkurtimisht atë që mund ta përmblidhnim në gjuhën shqipe që ka në vendin tonë. Ndërkaq tashmë besoj i keni mësuar rekomandimet dhe masat që i ka shpallur qeveria, masat shtesë për shkak të rritjes së numrit për hapjes së madhe të virusit në vendin tonë. Panika po dezinformim nuk e di si ta quaj, atë më së miri e din doktorët, më së miri e komentojnë doktorët dhe epidemiologët, ndërka që ministria duhet të shpallë ato masat, ato rekomandimet, qytetarët sa i përmbahen, ajo është pikpyetje dhe se cili përgjigjet për veten e vetë. Epidemiologja, si që thash, tashmë ka ardhur në studio dhe do të na heqë ato pikpyetjet në kokë që i kemi, ato lajme që kanë qarkulluar në për internet të vazhdimisht. Disa thonë se mediat po e teprojnë, po e fryen, disa duan edhe më shumë të dëgjojnë në për media lajme të këtila për koronavirusin. Njëherit mirë se erdhët zonja Lulzime në studio, faleminderit që pranuat ftesën, unë e di sa e zën keni qenë këtyre ditëve, sa të zën jeni epidemiologët në Qendrën për Shëndet Publik në Shkup, me që vazhdimisht merë një thirje nga pacient, nga qytetarë të cilët tashmë po friksohen nga koronavirusi. Unë isha dëshmitare kur që parë ju thirën në për telefon edhe nuk ju pushon të së cingruari telefoni. Faleminderit për ftesën, e bëjmë në
për respekt të qytetarëve tan, që të informohen më mirë dhe të njihen më mirë me të gjitha shenjat klinike, me të gjitha pjesën parandaluese të cilat ata mund ta bëjnë vetë, që të mos vinë deri te një infeksion me koronavirus. Zonja Lulzime, njëherë do të nisja me atë. Unë nuk e di sa jeni, sa mund të ndiqni media, sepse thash jeni në punë vazhdimisht, jeni në thirrje, në mëngjes, në mbrëmje tërë ditës i përkushtuar pacientëve. Mendoni se mediat po japin lajme sa duhet, po informojnë qytetarët sa duhet, sepse shoh shpesh nëpër komente qytetarët ankohen se au nuk na la të rehat me këtë koronën. Po ju mirë thoni se mund edhe dezinformatat ketë ose po nuk është gabim në qovë se jeni më shpesh, po të jeni me informatat të sigurta, me informatat të cilët vinë nga njërës profesional, me informatat të cilët do të mund tjenë të kapshme për qytetarin. Dhe me të vërtet i bindim se kjo smundje është smundje mjaft serioze, po nuk duhet të bëjmë panik. Me gjithate duhet jemi të kujdeshëm ndaj vetë vetës dhe ndaj rrethit ku ne jetojmë. Nuk e teproni dhe në qoftë se ju jeni të përgjeshëm ndaj gazetarisë edhe ndaj neve, edhe ndaj popullatës. Sigurisht, për gazetarët dhe qytetarët të cilët do të plasojnë dezinformata apo informacione jo të sakta dhe të paverifikuara, do të ndëshkohen tashmë nga Ministria për Punë të Brendshme, të paktën e disa ashtu tha dje Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçi dhe kjo do të hyjë në fuqi patjetër. Ti kthehemi punës suaj. Thash se tashmë po pranoni thirrje vazhdimisht në qendrën për shëndet publike, qytetarët drejtohen, a jeni ju institucioni i parë shëndetësor ku duhet të drejtohen qytetarët apo ato gabimisht po ju thrasin? Ne jemi, për fatë të mirë apo të keqë, ne jemi të parë që vim në kontakt me këto të smurë, për shkak se të gjitha epidemit të cilët paraqiten, i përcjellin epidemiologët, për shkak se ata duhet të bëjnë atë lidhjen e zinxhirin se si përcjellet nga një person te tjetri dhe është shumë e rëndësishme që ta zënë atë personin zero i themi ne, se si mund ta bëjmë parandalimin nga personi zero dhe të vazhdojmë më andej. Ne jemi të parit të them të drejtën dhe jemi me të vërtet shumë të angazhu për shkak se të gjithë pacientët paraqiten te ne. Është një numër i të cilën e kam vendosur për këto flyerët të cilët janë përpara nesh dhe të gjithë qytetarët e Shkupit sidomos, po nga Maqedonia paraqiten në atë numër. Është online 24 orë, domethënë, dhe vazhdimisht ka thirrje. Është mirë që të jetë organizuar me pak më mirë, ministri paralajmëroi se duhet të ketë një call center që do të marrin informata të gjithë shikuesit dhe të gjithë qytetarët, pasi ju të gjithë në atë numër drejtohen për ndihmë dhe vërtet që kanë nevojë. Në atë numër paraqiten edhe personat të cilët nuk janë të ndërgjegjshëm, se në atë numër presin shumë informata, shumë tjerë që kanë hall, dhe paraqiten të tjerë të cilët bëjnë pyetje banale, të cilat ata pyetje mund t'i marrin ose ato përgjigje mund t'i marrin nga mjeku am, mund t'i marrin nga cili do të mjek tjetër dhe jo ta ngarkojnë lidhjen aq shumë sa mande ato edhe zhgënjehen se nuk mund të hyjnë në lidhje se është vazhdimisht e zënë. Është vërtet një problematikë e madhe derisa të zgjidhet kjo puna e telefonit dhe informatat i marrin në kohë të gjithë qytetarit. Se vërtet kanë hall, ka njerëz të cilët vinë nga jashtë, të cilët duhet të dinë se ku do drejtohen, si do trajtohen, çka do bëhet me ata të cilët kanë simptome, çka ndodh me ata të cilët nuk kanë simptome. Kjo është një pikpyetje shumë e madhe të cilët qytetarët vërtet kërkojnë përgjigje dhe vërtet duhet një angazhim tepër i madh dhe duhet të drejtohen tek njerëz profesional. Si pikë e parë më thoni, sa numra të këtill ekzistojnë ku qytetarët mund të kërkojnë doktor dhe epidemiolog faktikisht për të bërë pyetje rreth koronës? A është vetëm qendra për shëndet publik Shkup, sepse e dim se ekzistojnë disa qendra për shëndet publik në kuadër të shtetit, domethënë Maqedonisë së Veriut. A vetëm te ju drejtohen dhe sa numra të këtill keni apo vetëm numri juaj? Në Fletushkën që kemi bërë ne, janë numrat e të gjithë qendrave për shëndet publik. Mirë po, të gjithë këto nuk janë funksionale mas orës 3, vetëm ne jemi edhe Instituti Shëndetit Publik. Për fatë të keqë, pasi na vinë thirrje nga komuna tjera,
Po, se nuk mund të adim qytetarin nga kuthira, ai nuk na tregon, ai tregon halin që parka, kërkon dim, si ta ndihmojmë ne. Kështu që, me të vërtet është tepër e ngarkume lidhja sa vështirë mund të vi në kontakt. Dhe në më thënë, ju jeni 24 orë me telefon në dorë? 24 orë jemi me telefon në dorë. Edhe pas mesnatës, edhe, edhe të nesër me shkojmë në punë. Orari jonë tani është ndodhë që t'jemi edhe 12 orë në punë. Ky numri i fundit që shoktu, alo doktor, është funksional apo jo? Po, është funksional, po... Edhe ai deri në orën 3 pas dite? Jo, ai duhet t'jetë 24/7, mirë po më thonë që është i ngarkum dhe shumë vështirë mund t'a marrin atë lidhje. Mirë, përmendet pak pyetje banale, do me thonë, jo të gjithë paraqiten të ju për koronavirus, nga frika, po tashmë, thash, janë bërë dy javë të mërkurën, para dy javësh u paraqit rasti i parë, me sa më kujtohet kështu sakt, e infektuara e parë me koronavirus. Që atëherë keni parë sigurisht rritje të numrit personave që paraqiten pra në numrin tuaj që thatë, po cilat janë ato pyetjet banale që ua bëjnë? Ata pyetjet banale janë që na bëjnë një person paraqitet disa herë kur ai nuk ka pas kontakt me të smur me koronavirus, ai nuk ka ardhur nga ndonjë vend me rrezik të lartë ose të mesëm. Dhe ai bën pyetje për një grip të thjesht, të cilin atë përgjigje mund ta marr dikun tjetër. Bën një pyetje thotë un kam temperaturë, dua të testohem dhe ngul me këmbë që un dua patjetër të testohem. Mandej kemi konflikte, derisa ti mundohesh t'i tregosh se nuk mund të testohesh për një grip të thjeshtë, koronavirusi është diçka tjetër, influenca diçka tjetër. Dhe mandej vjen në konflikt, vim në konflikt me qytetarët nga njerëz dhe ngrenë zërin, po... Po doktoresh, ju përmes telefonit si mund ta dini çfarë simptoma ka, apo me të thonë ato që ato ua thonë? Ne simptomat i lidhim me personat të cilët kanë udhëtuar nga vendet me rrezik të lartë apo të mesëm dhe i lidhim me kontaktet të cilët janë të smur në spital të shtrirë, siç është rasti i zonjës e cila erdhi nga Italia dhe është shtrirë në spital. E lidhim në të gjitha ta kontakte, për shembull që ka pas ajo, ne ju besojmë dhe ju japim informata dhe instruksione, mirë po të tjerit të cilët nuk kanë pas kontakt, nuk ka pse ato shqetësohen dhe të paraqiten në telefon dhe të na tregojnë se ka temperaturë ose i dhe në fyti. Janë disa sende që me të vërtet njerëzit duhet të paraqiten në vendin e duhur. Pak problem na kanë bërë edhe mjekën amë të thonë të drejtën se ju thonë pacientave se vetëm me telefon mund paraqiteni të ne, dhe ata kur ju tregojnë disa simptoma të cilat janë të ngjashme me të koronavirusit, ju japin numrin tonë. Kështu që kemi... Këtu fajde pas këtë mjekët am. Nuk them që i kanë mjekët am, mirë po edhe ato kanë frikë. Mirë, edhe mjekët am nuk i pranojnë, i orientojnë diku tjetër. Tashti, ku të drejtojnë qytetarët me një fjallë? Qytetarët duhet të drejtojnë në numrin tonë vetëm kur kanë kontakt. Me një të prekur. Të rrezikshëm. Po ku ta din ato, ndoshta kanë pas kontakt edhe nuk e din se dikush ka qenë infektuar? Ata nuk e din, po megjithatë personat të cilët janë të smur dihen. Ata janë në spital, janë të shtrirë. Dhe ato në qoftë se vinë nga vendet e kontakt ku janë me rrezik të lartë, për shembull të mesëm, ne ju themi që ju duhet të rrini 14 ditë në izolim shtëpiak. Dhe ai person nuk ka kontakt më me njerëz tjerë. Ai duhet të jetë 14 ditë në izolim shtëpiak dhe nuk guxon të dalë për jashtë dhe të ketë kontakte tjera. Edhe me familjarët, kontakti duhet të jetë i kufizu, 1-2 meter. Duhet të jetë izoluar në një dhomë të veçantë, ku ai do të ushqehet vetë, dhe kur do dalë te familja, duhet pastrohet ambienti ku ai ka qëndru, dhe pasi virusi mund të qëndrojë 1-2 orë dhe në ambientin ku ai ka qenë, në qoftë se nuk ka mask për shembull, në qoftë se ai testit ose me anë të folurit për shkak se virusi përcjellet me anë të pikave të pështymës dhe mund të ngelet në tavolinë ose dikun tjetër nëpër objektet përrreth një kohë pak më të gjatë, të infektohet njerëz të tjerë. Për atë preferohet që të mbajnë më tepër mask ai të cilët është i infektuar sesa ato njerëz të tjerë përrreth. Nuk preferohet për qafimi apo përshëndetja me dorë. Le të ndalemi këtu pak tashti, se po lindin ato me njëmi pyetje që thash që po ja bëjmë njëri tjetrit vetes. Tashmë po thonë mos të përshëndetim jashtë njëri me tjetrin. Ju tani përmendët
distancë 1 deri 2 metër që besoj ne kemi krijuar këto. Ju duhet keni kujdes nga unë. Distancë 1 deri 2 metër për persona që janë në izolim shtëpiak dhe janë të dyshuar se kanë simptoma të afërta ose të ngjashme me koronavirusin, apo kjo vlen për të gjithë qytetarët? Ato të cilët vinë nga vendet me rizik të lartë. Për mua nuk vlen, do me thonë, ose jo. Për ju, për shembull, po them. Për mua mund të vlen, për shkak se unë kam marë strishon nga fytyrë dhe nga hunda, nga personat të cilët janë të dyshuar për koronavirus. Se tash të doli ai trendi, mos të përshëndetemi, të përshëndetemi me borryl, të shmangemi për qafimet që i përmendën. Do me thonë, qytetarët kotë ndoshta apo... Jo, nuk është kot, në qëfëse ato, se unë them, tash unë jem në atë grupin e rrezikut, mirë po me gjitha te, unë kur shkoj ta marë strishon të cmurit, unë kam veshje speciale, nuk shkoj... Me skafander? Me skafander, po, me gjitha masat të cilat ato mandej asgjësohen dhe nuk janë në kontakt me familje, se me gjitha te dhe unë kam familje, dhe nuk do kisha dashur që të ndohë diçka e keqe. Sigurisht. Kështu që edhe qytetarët duhet të bën kujdes. Tash përshëndetje, përshëndetje për shkak themi kur dyshojmë në një person, se edhe mund përshëndetet me familjen dhe me gjithanëtarë të tjerë kur ai nuk ka pas kontakt me ndonjë të smur, nuk është aq e preme që po pra, kështu që them që vetëm për rastet që dyshojmë se kanë të koronavirus, se me gjithatë është një virus shumë agresiv, është një virus që vret në mënyrë tinzare, fillojnë shenjat jo me aq intensitet, mirë po kur kalon mas 10 deri në 2 javë, 14 ditë, është ajo kohë inkubacionit, një pjesë e mushkërisëve është dëmtu tepër sa çika, nuk mund të rikthehet, kështu që te personat të cilët kanë një imunitet pak më të dobët, siç janë moshat e treta dhe ato mund të tisulmojnë pak më shpejt dhe ma let mund të ata t'i kapi, kështu që ato e përjetojnë edhe më vështirë. Po thoni e përjetojnë edhe më vështirë. Ajo që po si informacion që i kemi tashmë të gjithë, sa është shkalla e vdekshmërisë tani, edhe shifet aty se personat që janë mbi moshën 80 vjeçare ose ato mbi moshën 70 vjeçare kanë rrezikshmëri më të lartë për të prekur themi nga koronavirusi edhe për të përfunduar me pasoja fatale. Po ai prek të rinj koronavirusi? Sepse të gjithë tanë janë rehat, ne jemi të rinë, ne nuk na prek. Jo, nuk është e vërtet, edhe të rritë mund të t'i prekit, të cilët ka një imunitet të imunokompromitu, të cilët ka ndo një smundje tjetër sekundare, edhe të rritë mund t'i prekit. Mirë po, sistemi tyre imunitar e lufton më letë dhe ato mund të mos i kenë shenjat të cilët i kanë të moshuarit dhe kalojnë më letë, mund të kalojnë edhe bile se një grip shumë normal. Edhe të mos kenë shenja si që kanë të tjerit. Mirë po ka raste që edhe ato janë të smurë dhe vdekshmëria ju pytët se sa mund tjetë. Nuk është shumë edhe e lartë kur krahasohet në nivel botëror, mirë po tani me qenë se është edhe fillimi, numrat pak janë alarmante. Po ne nuk i shofim edhe rastet tjera që une vrejta një dit në Facebook ishte një përqem pëlqeu se sa vetë vdesin nga varfëria për shembul dhe ne dim kush është zgjidhja dhe nuk i ushqen ato fëmi për shembul dhe asni nuk flekë për to. E tash për punën koronavirusit bëhet aqë shumë buj, aqë shumë e madhe. Është me gjitha te mediat kanë shumë këto fëmi. Edhe rrjetet sociale kanë shumë të bëjnë me lajme se si plasojnë në të qytetarë. Zakonisht po bëhet një farë komparacioni me gripin sezonal, koronavirusi dhe gripi sezonal. Si ti ndajmë, do me thënë këto dyja, cilat janë simptomat edhe njëherë ti definojmë kështu bukur të koronavirusit, a ka simptoma të përcaktuara me të cilat shfaqet koronavirusi, si ta ndajmë, do me thënë, si ta dalojmë nga gripi? Për fat të keq, nuk kanë shumë dalim. Fillimin e kanë të si gripi, si koronavirus, e kanë të njëtë me shkuarje hundërsh, me dhimbje koke, me dhimbje të muskujve, me kolë me dhimbje fyti, është për të dy. Mirë po, kur vjen puna të kola, këtu kola është tepër e thatë, dhe
është kjo vështirësia në frymarrje të cilë e dalon më tepër smundjen e koronavirusit dhe në disa raste mund të na paraqitet edhe me diare. Kështu që nuk ka shumë dallim. Mirë po kur e lidhim anketën epidemiologike dhe kur bëjmë një anamnesë të mirë, atëherë mund të me lehtësi t'i vrejmë këto shkaqe se cili mund t'jetë influenza apo mund t'jetë koronavirus. Simptomat vaksinin dhe nuk ka si që tjetë, po testohet, po provohet, që të ketë. A do me thënë kjo me që i prejkë personat e moshuar, me që i prejkë ata që janë më të dobët në imunitet, se nuk duhet ja kemi frikën këti virusi? Absolut, jo, duhet ta marim shumë seriosisht, por nuk, jo me panik. Nuk duhet të bëjmë panik, duhet të jemi të vetëdijshëm për para ndaj vetes, që ti marim të gjitha masat të cilat ekzistojnë, dhe nuk do s'ka nevojë të shqetësohemi nëse ne lajm durët, nëse ne nuk kemi kontakt me një të smur, nëse ne jemi të përgjithshëm, nuk ka nevojë të shqetësohemi për shkak se virusi nuk mund të hyjë nëse ne jemi të kujdesshëm, nëse i lajm durët, nëse ne nuk prekemi në fytyrë kur kemi prek objektet ku ka qëndruar smuri. Kështu që një kujdes i veçantë mund të edhe të mos të prekemi fare edhe nëse kemi qenë në kontakt ne me një të smur me koronavirus. Nuk është edhe ashtë tragike, në qofë se ne jemi të kujdeshëm. Kur jemi këtu, dizinfektimi i hapsirave, dizinfektimi i autobusëve, dizinfektimi i tavolinave ku punojmë, do me thënë vazhdimisht, sa shpesh duhet të bëhet kjo? A mundet për shembull përmes tavolinës, përmes materialeve të drunta, të hekurta, ose në autobus nëse kapemi diku ku dikush ka teshti ose është kollitur, sepse tha se përmes atyre stërpikave të kollitjes mund të përhapet virusi. Kjo është shumë e rëndësishme të bëhet dezinfektimi i ambientit ku jetojmë dhe kur nuk ka koronavirus. Leje më kur ka koronavirus. Duhet të jemi të kujdesshëm, sidomos në për autobus, në për lift dhe në për mjetë në gjitha të objekte shoqërore ku jetojnë më tepër banor se sa kur jenë në shtëpinë tënde. Duhet bëjmë kujdes me liftin, mos ta prekim liftin me dorë, do ta prekim me palloma apo me diçka tjetër, atë dorëzat e dyerve, gjithashtu duhet t'i prekim me kujdes apo me bryl ose një të gjem një mënyrë tjetër që të mos jetë direkt me lëkurën, për shkak se derisa të shkojmë ne të lajmë durët, mund të prekemi në fytyrë pa dashur dhe mund të shkaktojmë një infekcion. Ose ambientet ku rrim duhet të shpeshherë të dezinfektohen kur ka, mendoj, kur ka prezencë të ndonjë personi të cilët ka qenë i smur ose dyshojmë se ka qenë i smur. Për ndryshe, pastrimi është i përditshëm ku duhet të ndodhë në për ambiente. Sigurisht, higjiena është pjesë. Dhe autobuset publik duhet të dezinfektohen, shpesh besoj duhet, besoj se kjo ndodh, dhe është shumë e rëndësi për shkak se transporti publik është shumë i rëndësishëm. Aty më tepër i shohim moshat e treta që udhtojnë, kështu që është shumë e rëndësi që edhe ato të dezinfektohen dhe gjitha ambientet e tjera ku ka mundësi. Po flasim vazhdimisht shumë edhe pse thuhet se është një virus i ri, i vitit të kaluar, për të cilën nuk dim shumë. Ajo pjesa, hapsira për t'i larë duart, sa kemi kone që të shkojmë dhe t'i lajmë duart, që të veprojmë në kohë, do me thonë edhe të shmangim virusit? Tash në varet për ambientit, për atë them, kur do hymë në ambient të mbyllur, duhet t'a qelim dyrën me krah dhe t'hymë drejtë dhe t'i lajmë duart. Ajo është e para masë... T'i heqim nga përdorimi duart fare, do me thonë. Duart fare, t'i heqim tesha tani dhe... Bëjmë dezinfektimin, si do mos të durë. Po, dua atë desha të them, se për shembul, sa shpesh është e preferueshme që t'i lajmë duart? Shumë shpesh. Se kemi njës të teprojmë edhe ne një dezinfektues me vete dhe vazhdimisht edhe unë po e ndjerë edhe ku jam po i dezinfektoj duart. Por gjithë e bëjmë atë dhe bëjmë mirë që e bëjmë, se me gjithë atë është më mirë të parandalojmë, se sa të shërojmë. Është shumë masë e mirë preventive. Besoj se nuk mund të aprishim pak lëkurën, si do mës ne femrat, po do kalojnë. Mirë, do me thënë nuk ka ndonjë kozgjatje, për shembull se sa mund të qëndroj virusi në lëkurë dhe të transmetojnë pastaj.
deri 30 sekonda duhet të, të bëjmë larjen e duarve. Deri 30 edhe, sekonda. Mundësisht me, me ujë të ngrohtë edhe me sapun, nëse kemi tjetër dezinficient, po me sapun dhe ujë patjetër. Edhe te sapuni, edhe kë një lajm pash për sapunin se sapuni ngurt, domethënë ai sapuni ashtu. Të lëngshëm mendoj unë, se nuk jo, po them për sapunin e ngurt, thuhet se nuk preferohet për shkak se ai përmban një farë yndyre, diçka ashtu lexova dhe nuk është domethënë i mirë. Po nuk kam, nuk them drejtë nuk kam ndonjë informacion për sapunin e ngurt, thjesht me sapun të lëngshëm dhe me dezinficient është në për të gjitha udhëzuesit se si duhet të, të bëjmë larjen e duar. Po ndoshta i lëngshëm është më praktik edhe për shkak se nuk kalon nga dora në dorë. Se për shkak se sapuni i ngurt do ta marrin disa vetë, kështu që nuk është edhe shumë praktike që të përdor. Kur jemi te dezinfektuesi, të gjithë ato që përmbajnë alkohol janë të përshtatshëm ndoshta për të dezinfektuar. Ato janë më të sigurt. Më të sigurt. Ka edhe të tjerit mund të jenë, mirë po ato janë më të sigurt dhe 100% mund ta asgjësojnë. Të dezinfektohet, të dezinfektohet telefoni, u tha, duar, hapësira. Edhe telefoni, edhe përmes telefonit mund të transmetohen. Telefoni është diçka që është më i ndotur se gjithçka tjetër. Telefoni duhet pa tjetër të dezinfektohet edhe shumë shpesh bile. Viruset qëndrojnë në telefon? Qëndrojnë telefon. Për fat të keq, qëndrojnë telefon edhe në tavolina qëndrojnë më tepër. Mirë, dezinfektuesi është i barabartë me sapunin? I barabartë me sapunin e marrin disa... mendo për sapunin e lëngshëm? Po, them, a e ka efektin e njëjtë si që ka një sapun? Me sapunin e lëngshëm do t'i lajmë durët, ma ndej mund t'i dezinfektohet, mas asaj. Të dyja, kur përdorim paralel, është diçka shumë e mirë. Edhe një çështje tjetër, tash të erdhën masa siç thash shtesë për preventive nga Ministria e Shëndetësisë, u tha që dy javë fëmijët u ndaluan nga shkollat, u mbyllën universitetet, të gjitha objektet arsimore të themi kështu, me biblioteka, me konvikte. Por fëmijët tash të sot siç pam koha e mirë kishin dalur jashtë prindërit me fëmijët nëpër ato këndet e lojrave, nëpër parqe. Fëmijët janë të mbrojtur nga ky virus? Edhe fëmijët nuk janë të mbrojtur, mirë po fëmijët nuk e manifestojnë për shkak se imuniteti i tyre është më i mirë. Mirë po, në qoftë se janë mbyllur shkollat, kjo nuk do të thotë që fëmijët janë për jashtë, nuk duhet megjithëse bëhet apel gjithmonë që të qëndroni në ambient të mbyllur, qëndroni në ambient të mbyllur, dhe tani bëhet pyetja pse duhet atëherë të qëndrojnë në ambient të hapur. Duhet të qëndrojnë vazhdimisht në ambient të mbyllur, përndryshe ata do shkonin në shkollë, do të ishte më mirë atëherë. Mirë po, prindit edhe keqpërdorin edhe lirin që kanë nga puna, për shkak se tash me masat e reja, njërin nga prindit, të cilët ka fëmijë 19 vjeç, duhet mundet të qëndrojnë në shtëpi, kjo nuk vlen vetëm për punëtorë shëndetësor, kushtet të tjerit mund të qëndrojnë në shtëpi. Dhe tani prindit bëjnë gabimin e radhës, sa ato i marrin fëmijët dhe shkojnë në për këto këndet ku ka lojra dhe në për ditlinjet të ndryshme, në për kuedion ku kanë lojra fëmijësh më shumë. Dhe nuk respektojnë atë masën parandaluese që ato të rinë në shtëpi me fëmijët të mbyllur. Për ato bëhet edhe izolimi dhe jepet masa parandaluese që të mbyllen shkollat, të mbyllen në fëmijët në shtëpi, jo të dalin për jashtë. Për shkak se sa më shumë që ka prezencë të popullatës që janë bashkë, aq më tepër është shansi që ato të përhapet virusi më tepër. Zonja Lulzime, thatë se, për shembull, nëse personi nuk ka pasur kontakt me një të sëmur, nëse nuk ka qenë në vendet me rrezikshmëri të mesme ose të lartë, nuk ka rrezik të manifestoj simptoma ose të ketë koronavirus, por një masë e cila i dhe nga qeveria e përmenda në fillim është edhe kafeterit, restorane të punojnë vetëm në orën 18. Këtu dua të dalë të ajo se a mundet përmes ushqimit të merret virusi? Kjo mas më pëlqen që e kam bërë që restorantet edhe tjenë të punojnë deri në orën 18, mirë po, edhe kjo të mos keq përdoret, do me thënë, ato të sjetë... Gja ditës të dalin me shumicë e natën vërë. E ashtu duhet të respektohet si duhet, me që se është mas që e ka dhënë qeveria, e ka dhënë gjithë bota, restorantet, tubimet të ndryshme, të gjitha ta duhet të jenë të mbyllura dhe jo tani të keq përdoret dhe të bëhen tjera probleme. Kështu që unë do kisha thënë që të respektohen dhe kjo është nuk. Po ka rrezik që për shembull nga ushqimi ose nga pija të bartet virusi? Po ka mundësi. Nëpërmjet ushqimit, nëse
një ismur me koronavirus ka pir uj aty edhe un e përdor të njëjtën gotë 100% ka mundësi. Mirë, po tash të sot ishte koha e mirë, temperatura e mirë, edhe thonë se viruset nuk qëndrojnë në temperaturat të caktuara të nxehta. A dihet se koronavirusi në çfarë temperature nuk reziston më? Për shembull, nëse në vendin tonë përmirësohet klima, vjen pranvera, temperatura rritet, a ka gjasa që më njëherë të largohet koronavirusi? Po ka disa të dhëna se koronavirusi nuk i reziston temperaturës e lartë, do me thëna nga kur më rrinë temperatura 25-27 gradë, as gjësohet. Të shpresojmë se kjo do jetë... Mirë, po është një temperatur një... kogja e lartë për pranvera, jo? Po, nuk... jo, mund edhe të më rrinë ajo tash, mirë, po ne të shpresojmë se do jetë në tjetë edhe 25. Nuk jeton në ato temperaturat larta. Është një e dhënë që nuk dia është e vërtet, nuk dia është e saktë, për shkak se ka disa vende ku temperatura është e lartë, po megjithatë ka raste të infektuara. Ka, tash nuk është në numër ashtu më sa është në vende tjera, por ka raste të koronavirusit edhe në vendet e ngrohta. Mirë, le të ndalim pak të ashtit e virusi. Thonë se ka disa tipe, disa nën loje të COVID-19, të cilat ndonjëherë testohet personi, mendohet se nuk ka simptoma të virusit, por del më vonë se ka, sepse ka një tip tjetër të COVID-19. A është e saktë edhe kjo? Familje e koronavirusve është një familje shumë e madhe. Dhe çdo gati si temi 10 vjetë, virusi pëson mutacion transformime dhe ai mund të ndryshoj strukturën genetike dhe të na befasoj si kjo që është puna me koronavirusin dhe të na habis për njëherë dhe nuk dim se na paraqitet si virusi risi është koronavirusin në këtë moment, si që ishte virusi i SARS-it, si ishte virusi i MERS-it. Kështu që ka disa loje, mirë po ata kur pësojnë mutacion, tek atëherë ne marim vesh se ka dal një virus i ri. Kështu që ka disa loje, ka shumë, është familje madhe, dhe kështu nuk mund t'i përcjellim vetë dim të gjitha se kush do na vinë vitin tjetër, për shembull, se kohë mbas kohë ndryshon struktura gjenetike e virusit. Çështja e inkubacionit, duhet ta kuptojnë qytetarët sepse duhet të izolohen në shtëpi, të bëjnë vet izolim në shtëpi nëse vinë nga një vend ose kanë pasur kontakt me një person që tashmë është infektuar. Kjo me sa unë kam kuptuar dhe marrë vesh nga mjekësia, për shkak se dy javë mund të qëndroj virusi në trupin e organizmin e njeriut dhe nuk shfaqet. Po. Është deri në dy javë apo mund të ndodhë edhe 40 ditë? Koha inkubacionit që ta din qytetarët më mirë është koha nga kur është infektu organizmi deri në momentin kur paraqit shenja. Do me thënë, në këtë rast, në shumicën e rasteve, paraqitja e shenjave është të bërë deri në ditën e 14, për atë është përcaktu një kohë inkubacioni deri në 14 ditë. Mirë po, të dhënat e reja flasin se koha e inkubacionit mundet të jetë edhe 24 ditë. Kështu që nuk ka një si them, të dhënë të sakt, me qenë se ende është virus i ri dhe nuk ka një të dhënë të sakt. Mirë po, ne duhet të apresim edhe ditën e 24 të nga paraqiten raste. Nuk do të thotë se me ditën e 14 të nga përfundoj gjithë frika. Po, a u kuptua mu, a dihet se si nisi ky virus si u paraqit në Wuhan? Apo... Tani ka shumë thashe theme, ka shumë të dhëna, ka shumë... Ju personalisht cilën e besoni? Nuk mund të flasë tani, mësë... Nuk po ju kushtoj. Për shkak se edhe unë i kam dilemat e mia, sigurisht. Por me gjithatë kam të drejtë mendoj ndryshe, kam drejtë mendoj... Ashtu, po të gjithë kemi të drejtë të mendojmë dhe të shprejmë, përveç neve gazetarëve. Me gjithatë, virusi është që paraqitet të si tem të shpezët, të shtazët, si që është rasti me këtë lakuricin, që edhe viruset tjerë kanë qenë, si SARS-i dhe MERS-i, kanë qenë bartës për para shtazë, ose shpezët. Dëmë shto, nuk është ajo një mendim kështu kote e kote që është thënë se nga lakuricin? Po, mandej, kur infektohet njerëzit, kur kalon i themi si të bartë si human, të njerëju, atëherë ndryshon puna se ai pëson kret një transformim tjetër genetik dhe manifestohet me shenja shumë agresive. Dërsa dirisa është të kafshët, ai është i qetë, se aty ka gjithë vendin ku ai jeton.
mos harrojm kafshët. Pam një fotografi e cila thoshte ata që kanë kafshë shtëpiake dhe druajnë, kanë frik tani ti ledhatojnë, ata që shumë i duan kafshët. Si të mbrohen ose si ti mbrojnë kafshët e tyre? Po kafshët e A i prek kafshë shtëpiake, domethënë? I prek edhe kafshë shtëpiake, po jo të gjithë, nëse kontrollohen dhe nëse vaksinohen të gjitha kafshët dhe marrin trajtimin e duhur. Nga veterineri nuk ndodh që të ketë virus. Ndodhin te kafshë tjera, për shembull, që nuk kujdesen për to ose te qente rrugëve ose të cilat janë pak për kujdesje njerëzore. Mund të ketë ndonjë rast që të ketë. Mirë, po te ne nuk është regjistruar ndonjë rast i tillë. Nuk do t'a lë pa përmendur sigurisht rastin e drejtoreshës së klinikës për sëmundje të lëkurës, e cila për shkak të së cilës në fakt tashmë janë në izolim shtëpiak, në izolim teknik, besoj quhet ashtu. Shumë persona, rreth 200 persona do thoja, sepse ka mjek të cilët ishin në simpozium së bashku me të shtunën mbi 103, pastaj të punësuarit, klinika u mbyll për 2 javë, të hospitalizuarit që ishin aty dhe pacientët që kishin shkuar për kontroll në këtë klinik. Nuk do t'ju them ta komentoni, nuk do t'ju vë në pozitë të palakmueshme, po pyetja këtu është se për shembull, mirë, ata që kanë pasur kontakt direkt me atë, kanë qenë në një hapësirë. A ka rrezik që edhe nëse nuk ja kanë prekur dorën, po themi një metër distancë ose në për ajer shpërndahet virusi. A ka rrezik të gjithë këta persona që të paraqitet të dikush koronavirusi? Megjithatë, ajo është kolege jona, nuk mund të paraqikoj pse i ka ndodhur dhe të mos të përmendi të anashkaloj pjesën asaj. Asnjë njeri nuk do të bëjë një gabim të tillë. Nuk di, nuk mund të them, me qenë se unë nuk e njoh personalisht, se si ka ndodhur, ku ka ndodhur, nuk e paraqikoj. Mund t'i ndodhë çdo kujt. Mirë po, ka rast, ka shanse që për hapja të jetë me të vërtet në atë simpozium ku kanë marrë pjesë, të jetë shumë e madhe, për shkak se drejtoresha ka folur me mikrofon, gjatë folje sigurisht që kanë dalë ato pikat e pështymës, kanë majtë mikrofonin disa vetë, kur kanë bërë pyetje, mandi ka pas disa raste kur edhe janë përçafu me drejtoreshën, kur janë afru shumë. Mirë po, në qoftë se, përhapja mund të bëhet në qoftë se janë 15 minuta duhet kohë që të jesh në një kontakt shumë të afërt me personin që është me koronavirus dhe ajo vazhdimisht të flasi dhe ti mund të në atë mënyrë të infektosh. Jo me një të shtrënguar duar. Jo, absolut jo. Jo me një të shtrënguar duar. Le të flas kolegë më atëherë që sot. Jo, nuk mundet. Nuk do të thotë që ato gjithë do dalin pozitiv, mirë po edhe ne nuk presim se do jenë shumë pozitiv nga rasti me drejtoreshën. Tashtë ajo që në shkon dërmend ne si qytetar, ata që kanë qenë në kontakt, po ata të tjerët, zinxhiri i dytë që kanë qenë në kontakt me këta të parët, a janë në rrezik që të preken nga koronavirusi? Në qoftë se ato të parët, kontakti i parë, nuk është i kujdesshëm, me pjesëtarët e familjes ka mundësi, në qoftë se ata janë të infektuar, se tani ne nuk e dim për ata. Ne kontaktet e para i kemi izolu të gjithë, janë në izolim shtëpiak, dhe ata janë të mbyllur në dhomë të veçanta, dhe nuk kanë kontakt me pjesën tjetër të familjes, edhe në qoftë se kanë shumë kujdes, se të gjithë ato janë mjek, dhe besoj janë ashtë të ndërgjeqëm, dhe ne për ditë ju i thirëm telefon dhe ndërgjohemi me ata, dhe marim informata se deri tani nuk kemi asnjë me simptome. Dita e shtunë bëhen 8 ditë që ato kanë pas kontakt me drejtoreshën, ka aty që edhe ka të punësu në klinikën dermatologjike, ose ka edhe pacient. Mirë po deri tani ne nuk kemi asnjë pacient që manifeston shenja për koronavirus. Mirë, do të bëjmë një shkëputje të shkurtër, sepse tani duhet të ndjekim një blok publicitar, do të shkojmë me marketing dhe do t'i kthehemi sërish të bisedës me epidemiologën në studio. Po, le të vazhdojmë, na kanë ngelur edhe disa minuta deri në fund, ti mësojmë edhe disa gjëra për koronavirusin, ti hek qim ato dilemat që kemi. Ishim tek drejtoresha për shkak të së cilës tham se rreth 200 persona tashmë janë në izolim shtëpiak. Zonja Luzime, ato duhet të qëndrojnë 14 ditë aty. Pas 14 ditëve do të testohen sërish? Testimet kush i kryen?
testimet i kryem ne e marim strishon nga fyti dhe una dhe e dërgojmë në institutin për shëndet publik. Në qofë se ato të gjithë janë negativ, atëherë do të lëshohen nga izolimi shtëpiak. Dhe në qofë se kemi rastet që janë me rezultat pozitiv, atëherë kuptohet se do vazhdojnë trajtimi i tyre më tutje. Tashti, shumë gjërat e ne kanë ngelur në, si themi, ndërgjegjen e personave. Për shembull, nëse ato persona nuk qëndrojnë ashtu si duhet në izolim shtëpiak, nëse kanë kontakt, a guxojnë të dalin ato? A i ruan dikush? Po, policia i ruan ata, shkon, do të që tregojnë vetë doktorat e cilët janë në izolim, nga dy herë shkojnë dhe i kontrollojnë ajo në shtëpi ose jo. Ka pas raste të cilët e kanë gjetë, për shembull, jashtë dhe ju kanë dhënë vretje dhe nëse edhe një herë gjen që është jashtë personi, ato i dënojnë. Në qofë se ata janë të gatshëm të paguajnë gjitha dënim për shembull, ose dhe nuk janë të dërgjeshëm ndaj rrethit ku jetojnë. Për shembull, sa është ai dënim? Dënohen sipas atij nenit 205-206 të kodit penal? Po, nuk e di sa është vlerës se sa dënohen, po e di se dënohen. Dhe i përcjellin vazhdimisht, nuk i kemi lanë vetëm ashtu në, si them, vetë ato që do vendosin, mirë po kanë edhe përcjellje me policor. Këto të gjithë personat, tashti më intereson, janë paraqitur vetë, e kanë ditur vetja, ka dikush që nuk është paraqitur, ka thënë, hajtë se mu nuk më ka, pa një pse kam pasur kontakt. Apo i ka gjetur me qeveria, do me thënë të gjithë dhe i ka thiru një nga një? Personat të cilit ka qenë në simpozium, listën, na kanë pru neve të gjithë. Listën të cilë ka qenë, dhe ne kemi kontaktu të gjithë ata që kanë marrë pjesë aty, mande kemi kontaktu personelin me të cilin ajo ka punu, dhe ju kemi hap të gjithëve anketa epidemiologjike, mande është informu inspektorati shëndetësor sanitar, ato ju bëjnë ato vendimet, dhe në bas të vendimit ju shkru prej kur dhe rikur ato janë në izolim. Dhe kur ato do kryet me datën e fundi që e kanë në atë vendim të izolimit, ju bëjmë një test, në qofë se atë e negativ, vazhdojmë punën si tjera herë që kanë qenë. Zonja Lulzime, me që dihet tashmë se doktoresha, drejtoresha është kthyer nga Italia, a nuk ka kërkuar që të testohet nga ju? A ju ka kërkuar edhe mendimin tonë, nga Qendra e Shëndetit Publik, dhe jeshtë tënë që ti nuk duhet që kësh në punë, po ajo nuk ka besu se mund të ketë ndo një infekcion me koronavirus, të mendu se ajo nuk ka pas ndo një kontakt atje në Itali, ku ka qenë për skimë, duke se, dhe nuk ka pranu që të jetë në izolim, ose të respektojnë, të mbajnë maska, po të preferojnë masat të mbrojtësit tjera. Oda e mjekëve nuk jam mori licencën, mirë po me sa e dim tashmë është suspenduar nga puna, nga pozita që ka pasur si drejtoresh. Kjo është sa i përket drejtoreshës, tani rekomandimet, larje e duarve, larje e fytyrës, janë gjëra që ne i bëjmë zakonisht tashmë, se cili për kujdeset për veten, apo jo. Por nëse lajmë duart, a jemi të mbrojtur plotësisht nga ky virus? Nëse lajmë duar dhe vazhdimisht të përdorim dezinficiens, absolutisht që jemi të përdorur, edhe në qëfëse kemi person për shembull të smur me koronavirus, ne shumë, në shumicën e rasteve kalojnë edhe pa u prekur, për shkak se kemi raste kur nëna, është për shembull rasti kur nëna është me koronavirus, kushte vajza e saj, që është në spital, ajo nuk ka, është testu dy herë dhe ajo është negative në koronavirus. Nuk do në thotë që personi që ka qenë afër, në qofë se ka respektu protokollet tani, nuk ka dita e ndoshta, po në qofë se ka qenë pak e vedishme, se duhet t'i pastrojnë durët dhe të sjellet mirë ndaj vetes, atëre, dhe mund të shpëtohet që të mos ketë infekcion. Të ndiqem pra rekomandime që i ka dhënë tashmë qeveria dhe doktorat. Larje e duarve më shpesh, personat të cilët vinë nga jashtë, në qovë se kanë, për shembull, ne jemi 24 ore edhe në aeroport, i presim të gjithë udhëtarët, me qenë se tash disa aeroplane dhe nuk i janë shkëputur, janë ndërprerë, dhe të gjitha kalojnë për kamerën termale, dhe kur ata kalojnë kamerën termale, ajo matë temperaturën, kështu që të gjitha ato të cilët kanë temperaturën mbi 37.5, ato i vendosim në izolim dhe i lem në një mbikëqyrje deri në 14 ditë. Ata të cilët nuk kanë, do me thënë, ato të cilët kanë simptome, i marim me njëherë
në vdomën e izolimit e veçant, thirim dimën e shpet dhe ato shkojnë drejt në klinikën infektive, izolohen, u merret testi për korona dhe shifet a kanë koronavirus apo kanë ndonjë infekcion tjetër. Kamera termale është vendosur në aeroportin e Shkupit, ndërsa siç e dimë për pika kufitare ka dhoma izolimi, ka dhoma të veçanta, mirë po a ka epidemiolog në pika kufitare? Për fakt të keq jemi shumë pak epidemiolog. Në qendrën për shëndet publik ne jemi 7 epidemiolog që nuk mund të mrim dhe të shkojmë në përpikat kufitare, se nuk kemi vetëm punën që përcjellim me koronavirus, ne gjatë ditës kemi edhe obligime tjera, kemi infekcionet intraspitali që duhet i përcjellim patjetër në gjithë qytetin e Shkupit, ku aty hyjnë spitalet të gjitha, mande kemi kontrollat të tjera të cilat na paraqiten infekcione të fëmijët që janë si streptokoka apo salmonella apo bëjmë, kemi edhe aktivitete tjera dhe ne nuk mundemi të arrim që të kontrollojmë vetëm kufit, kush hyet edhe kush del të përcjellim koronavirusin. Do të ishte një punë shumë e madhe dhe e mirë të kishte epidemiolog edhe në për kufit toksor, po është e pamundur me këtë personel që kemi, se vërtet jemi pak. Këtu ndoshta do të ngelet më shumë të qytetarët që vetë të paraqiten, vetë të tregojnë se kanë qenë në një vend ku rrezikshmëria e koronavirusit është e mesme ose e lartë. Se për shembull, gjitha rastet tashmë pothuajse gjitha kanë ardhur nga Italia. Ata kanë kaluar nëpër pikat kufitare, ndonë se qeveria ka thënë se tashmë kemi masa, bëhen intervista nëpër kufi, po sa janë ato intervista dobishme? Po, për shkak se s'ka pas epidemiologë dhe për shkak se nuk janë përcjellë si duhet kufit toksore dhe është gjendja siç është. Se tani, ne kemi një kontakt, edhe pse nuk kemi prezent në kufirin e Blacës. Ne jemi në kontakt me policinë kufitare për çdo ditë dhe ato na kontaktojnë sot, më thirin në telefon nga policia kufitare dhe më pyeti, kam tha një udhëtar nga Japonia. Vjen nga Kosova dhe tani donë të qëndrojnë në Maqedoni një ditë dhe të vazhdojnë për në Shqipëri. I them, nuk do të lejoni, por ju do të vendosni në izolim dhe do vinë shërbimi të amarë dhe të vendosni izolim ku a i mendonë se do të qëndrojnë, se hotelin do të caktojnë vetë. Në qofë se nuk i pranon këto masa, atëhere ju do të ktheni. Dhe personi nuk kishte dashur të vinë dhe të rinë një izolim dhe e këshën këthy për kufini. Mu paraqita kjo punë u kry dhe u këthy për kufini dhe u zgjith problemi. Ne nuk e toleru ma të tynë mrenda. Kështu që ne me gjithat e tash jemi në komunikim të përhershëm, po pak vonësht. Po, kur jemi të kjo, për shembul, si e kanë ditur ato, kanë bërë pyetje se prej nga vjen, edhe e kanë ditur se vjen nga Japonia? Po, në bazë të pasaportës. Se disa vulla dhe nuk vendosen për shembol. Po, në bazë të pasaportës dhe e kanë pytë udhëtarin se nga vjen dhe e di se Japonia është në vendet me rrezik të lartë. Dhe ai nuk mund të jetë pa përcjellje, nuk mund të hynë në Maqedoni pa u përcjellë. Se për shembull mund të kalosh nga Preshevë ose nga Serbia me letër njoftim, ai person ka mund të jetë me pasaportë diku tjetër të ketë shëtitur. Nuk e përcjellim ne kufirin që është në Tabanos, ne nuk e përcjellim, është qendra e shëndetit publik e Kumanovës. Edhe ata duhet të veprojnë në këtë mënyrë, po nuk e di. Nuk e di tash, se sa kanë arritë me që sa atë janë vetëm dy epidemiologë dhe Kumanova është qytet e madhe dhe jo vetëm Kumanova, po... Komuna Likovës, pas ta hyrë aty nësoj. Po pra, aty hyrë edhe të tjera, vinë edhe në për qytetet tjera që shkojnë, nuk do të thotë se vetëm vinë qytetarët Kumanovës, mirë po, ata janë pak epidemiologë për ta përcjellë gjitha të udhëtarët që vinë në Republikën e Maqedonisë. Mirë, minutat e fundit, besoj u informuan qytetarët ata shikuese që po na ndjekin dhe besoj nuk i kanë shkuar dëm këto minuta edhe ashtu nuk keni se çka bëni, kafeterit nga ora 18 mbyllen, shkolla nuk keni, fakultete nuk keni, ju kanë ngelur vetëm të na shihni ne. Për fund, si ta përmbyllim gjithë këtë bisedë, përmendëm larjen e duarve. A ti themi qytetarëve se janë në rrezik apo nuk janë në rrezik, apo po bëhet panik palidhje apo nuk po bëhet? Unë kam, do me thënë, atë mendimin që duke thënë se po bëhet panik kot e kot, askush nuk po i përmbahet rekomandimeve. Se që thashtë, sot kafiterit kanë qenë plot e për plot. Unë thashtë dhe për para duhet të marrim shumë seriosisht. Nuk është puna që nuk është për të marrë seriosisht, por jo me panik. Seriosisht të meret,
s'kemi nevojë të trembemi nëse ne përdorim të gjitha masat të cilët jemi të vetëdijshëm se do ndikojnë të mos përbëhet përhapje më të thjeshtë me këtë virusi. Mendoj se jo vetëm kjo, mirë po lutem qytetarët nëse nuk kanë ndonjë punë aq me urgjencë, të mos udhtojnë në vende të cilat janë me rrezik të mesëm dhe me rrezik të lartë. Të rrinë më mirë të shtëpia sesa të shkojnë, se edhe te ato vende ku do shkojnë ato mund të izolohen, edhe kur do vinë atje 14 ditë prapë të do izolohen. Kështu që nuk është shumë e arsyeshme tash të udhtohet. Qeveria ja ka ndaluar tash të edhe doktorve dhe mjekëve që të udhëtojnë, edhe privatisht apo jo? Po, neve në sot na erdhë një urdhëres, nuk mundemi të mungojmë nga puna, nuk mundemi të marrim as pushim vjetor që na takon, as pushim mjekësor, as pushim... Deri kur? Deri sa të jetë masat në fuqi, këto masat që janë. Po, pagat nuk do të arrisin, apo jo? Nuk do të arrisin, për fat të keq, unë do të përshëndet një... Vendimin e Edi Ramës që bëri një punë shumë të mirë, për shkak se i shpërbleu doktorat, dhe pasi që ato janë, vazhdimisht janë në rrezik dhe vazhdimisht rrezikojnë edhe familjet e tyre, nuk është edhe ku me di çfarë, jo mirë, po me gjithatë është një satisfakcion që ato të punojnë dhe të ndjehen pak më mirë. Sigurisht. Ajo masa e prindërve që duhet të qëndrojnë në shtëpi që kanë fëmijë në moshën 10 vjeçare nuk vlen as për policët, as për ushtarët, për doktorët sigurisht, pastaj kush i zjarr fikësit. Janë disa grupe që punojnë në disa profesione dhe që sakrifikohen. Po pra, kur ka luftë nuk mund të jetë shteti pa ushtar, kur ka epidemi nuk mund të jetë shteti pa epidemiolog. Ne jemi që e bëjmë atë shuarjen, atë zjarri që është paraqitur, kështu që ne patjetër duhet të jemi në vit parë dhe nuk kurse jemi as pak dhe beso se edhe kur shkojmë që kemi kontakt me të smurë me koronavirus, nuk e ndjejmë veten, nuk e ndjejmë keq dhe të trembemi, për shkak se mendojmë se bëjmë një punë aq humane dhe bëjmë një punë aq të mirë, kështu që e bëjmë me kënaqësi të madhe. Faleminderit, zonja Lulzime, faleminderit për këto fjalë, për gjitha këto porosi edhe rekomandime që u adhe shikuesve tanë. Ishte një bisedë shumë e fryqme, besoj kanë mësuar edhe shikuesit tanë. Miru të akofshim në intervistat të tjera, shpresoj të takohemi për mirë. Faleminderit për ftesën dhe faleminderit që të informojmë sa më mirë dhe më drejt qytetarët në këtë gjendje krize dhe që nga ka goditur. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit për vëmendjen shikues të dashur, sot folëm për koronavirusin, si që keni dëgjuar pra. Tani qëndroni me programin e televizionit 21, vijon magazina informative, orës 18:30, ne takohemi sërish nesër me fillim prej orës 17:20.